Po ti, paktën ti si e mirë me familje. A je mirë me familje? Qi ke, nëna po bab, cilën ke, Malik? Si dhe? A ke nëna bab? Gabim, shumë gabim. S'ke gjak shqiptari ti, se ti s'do as nënës bab. Mos vazhdo me gabime Rogal, mos vazhdo me gabime Rogal. Ma ke që dojnë? Mos vazhdo me Shqiptar ti dojnë nënën e bab. Ti s'di, a i dojnë si do. Asgjë, ti i tregon vetë aty ku jeton se di si jeton afër aty me se s'do mi përmend. S'di, a nënën e bab, nuk e kuptoj. Shtur. Se je dretara, ke frikë. Po ti qa që ka nosu të jap opinion, po s'ka frikë. Të japësh një opinion edhe për diçka që është sjell aty, nuk jam kundër asgjëje. Por ti thuash tjetri, për shembull, ti nuk e don nënën dhe babën se nuk e gjak shqiptari, ky nuk është opinion, kjo është një akuzë. E kam thënë dhe herë të tjera që kur ka hyrë ky Gerti dhe po e them edhe prap tani. Rogerti ka një lloj problemi të konceptimit të fjalëve. Nuk di kuptimin e fjalëve. I përdor ato i lëshon si lopa bajgën. E dini si lëshon lopa bajgën? Plap, plup, plup, plap, plap, vend pa vend. Pa llogaritur se ku po i lëshon. I tillë është dhe Rogerti, i lëshon llafet si lopa bajgën. Ti thuash që s'ke gjak shqiptari, ti nuk do prindrin tënd, pa ditur ti se si mund ta ketë atë situatë. Shiko, jo gjithmonë, se është një temë që është shumë e keqe kjo, që është e vërteta. Nuk do të ndryhojmë shumë në këtë tilla situata se asnjëri nuk e di peripecitë që mund të ketë kaluar një fëmijë apo probleme familjare që mund të ketë pasur ai atje brenda që kanë çuar deri në atë pikë që ka marrë këtë lloj vendimi që ka marrë si e jë mamalit apo dhe mali me tjatin e tij. Shiko, ne e dim shumë bukur që është ajo fjala që prindri sido që tjetë është prindri jot. Po jo më shpirtjose, ka dhe në ato raste që ndonjëherë ta sjell aktu saqë ti bish pishman që ke lindur. Dhe për mos t'i rënë pishmanit që ke lindur, pra më mirë zgjedh që me dëshirën, me dashamirësinë më të mirë për njëri tjetrin të jetojnë të dy në distancë. Po kjo nuk është për gjykuar, ky është një vendim që i përket vetëm atij. Nuk kemi askush neve. Mos harron se gjysma e shqiptarit, 50% e shqiptarëve është e tillë situatë siç është Mali. Dhe një fodull, dhe një zi që ti them Gertit, që arrin të analizojë dhe arrin ta japi këtë lloj mendimi, është problemi i madh në shoqërinë. Prandaj them shumë gjëra prandaj i mbajmë përmend dhe unë vetë dhe në jetën time të përditshme, shumë gjëra i mbaj përmend vetë, se nuk kam guxim ti flas dikujt, ti hapem dikujt, se e di shumë bukur që kur të vinë një moment në një tjetër do ta përdorin në mënyrën më të keqe të tyren për të më sulmuar mua. Në të tillë gjë po bën dhe Gerti. E ka dëgjuar si ishte historina jashtë dhe ja përdor në një farë mënyre për ta nxjerrë nga loja këtë Malin, që bravo i qoftë për qetësinë që ka treguar Mali. Për ta nxjerrë nga loja dhe për ta arritur atë qëllimin e tij. Më vjen shumë keq. Ky duhet shporret që aty, e kuptoni, duhet të shporret, Gerti duhet shporret. Kaq, mbaroj.